Seksioni mbështetjes operacionale të hetimit në bashkëpunim me seksionin për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar si rezultati i administrimit të menjëhershëm të inteligjencës policore se dy shtetas tentonin të shisin në treg një shumë eurosh me boj sigurie të dyshuara të vjedhura në bankat e shteteve të bashkimit europian financuar operacionin policor. Gjatë operacionit u arestuan në flagrancë shtetasit me iniciale TD 34 vjeç panues në Vushkruj dhe VK 43 vjeç panues në fshatin Alivisht Shijak. Në fshatin Alivisht, në automjetin me të cilin lëvizni këta shtetas, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 80.000 euro të dyshuara të vjedhura në bankat të shteteve të bashkimit europian, me qëllim shitjen e tyre në tregun e brendshëm. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme për vepra penale, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe përvertësimi parave ose mallrave që rrjedhin nga vepra penale ose veprimtaria kriminale.